Kryetarja e grupit parlamentar demokrat Rudina Ajdari ka akuzuar kryeministrin Edi Rama se ka mbështetur ish kryebashkiakun e Durrësit Banjush Dako në dhënien e lejeve të ndërtesave të shembura nga tërmeti. Ajdari tha se Rama ka vënë në krye të bashkive njerëz me rekorde kriminale. E dëgjuat kryeministrin, foli sikur s'ka qenë asnjëherë në Shqipëri, foli sikur nuk ka qenë asnjëherë kryetar bashkie për 11 vite në Tiranë. Foli sikur ka ardhë nga një planet tjetër dhe s'di se ç'bëhet këtu dhe çfarë bëhet me ndërtimet pa leje. Kryeministri akuzon për këto leje që janë jashtë standardeve, për mungesën e kontrollit të territorit, për mungesën e vizionit, për mungesën e cilësisë së ndërtimit, për katër katet pa leje e tjerë e tjerë. Ndërkohë që kush e ka fajin që e betonizoi Tiranën? Kush e ka fajin? Ma thoni ju, e kam unë. Kush e ka fajin? Kush e betonizoi Durrësin? Kush e mbështeti Banjush Dakon? Unë apo kryeministri i ulur këtu në foltore? Ju lutem, uluni aty. Kalo nga ana tjetër. Lutem. Kush e ka fajin për gënjeshtrat? Ulu poshtë, të lutem. Kush e ka fajin për gënjeshtrat që thot sot zoti kryeministër? Që sot në Tiranë nuk ka paqe, nuk ka lodra për fëmijët, nuk ka absolutisht asnjë lloj gjëje që është janë kthyer të gjitha në gropa masive për të ndërtuar pallate pa fund nga një grup njerëzish. Kush e ka fajin për ata? Apo nuk flet për ata, sepse ata i kanë xhep, me ata komunikon gjithë ditën, me ata ndan pazaret, por merret me qytetarët e thjesht që po ndërtojnë katër leje, katër kate pa leje.